Gjykata e Korçës la në burg 59-vjeçarin Anestis Salla në fshatin Pojan, I cili u arrestua 3 ditë më parë për ngacmim seksual të një 13-vjeçareje. Prokuroria kërkoi për 59-vjeçarin masën e sigurisë arrest në burg, kërkesë që u pranua nga gjykata. Mbrojtësi I caktuar kryesisht kërkoi një masë më të butë për të akuzuarin, I cili gjatë seancës mohoi të ketë ngacmuar seksualisht të miturën. 59-vjeçari tha se ishte përdorues I rregullt I alkoolit dhe se ditën kur ishte konfliktuar me gjyshin e 13-vjeçarjes ka qenë në gjendje të dehur. Por familjarët e të miturës që bën denoncimin thanë se Salla e ngacmonte vazhdimisht vajzën.